Allahun azza wa jall e falenderojmë, prej tij falje dhe ndihmë kërkojmë, salavatet dhe selamat i dërgojmë Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, familjes së tij të ndershme, shokëve të tij fisnik dhe gjithë pasuesve të rrugës së tij deri në ditën e gjykimit. Falenderojmë, madhërojmë, lartësojmë Allahun azza wa jall për mirësitë dhe begatitë e mëdha që na i ka dhuruar dhe dhuntu, në veçantë për mirësinë dhe begatinë e Islamit dhe imanit, që bën dobin çastin dhe momentin që s'ka fajde nga malli e as e vladi. Amin ya rabbel alamin. Të nderuar, thot Allahu subhanahu wa taala: inna fi khalqis samawati wal ard wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab. Thot Allahu azza wa jall, me të vërtetë në ndryshimin në krijimin e qeve dhe tokës, në ndryshimin e natës dhe ditës ka argumente. Ka shumë argumente li ulil albab, për kanë? Për ata që ndalen, meditojnë dhe logjikojnë. Allahu subhanahu wa taala kalon ligj të vetin në kosmos që të ndryshon nata me ditën. Në qiell dhe në këtë mbi tokë kalon ligje që nata dhe ditat ndryshojnë. E gjitha kjo ndodh me qëllim, me arsye që të ndryshojnë pozitat, rrethonat, mundësinë, shansat, që të ndryshojnë edhe stinat, që të ndryshojnë edhe kohërat, që të ndryshojnë edhe bereqetet, mirësitë dhe begatitë e Allahut, por edhe që vetëdijsimi i njeriut me anë të ndryshimeve në kosmos që ndodhin, të jenë do të çka që ai të ndalë ta pyet se unë a jam duke ndryshuar. Jemi në stinën e dimrit, ku besimtari duhet të ndalët dhe të vetëdijsohet se stina e dimrit është nimet, begati, mirësi e madhe që Allahu azza wa jall ua ka dhënë përpara si shans dhe si mundësi gjithë njerëzimit, në veçanti muslimanëve, në veçanti besimtarve. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: lam yanzil adhabun min as-sama'i ala qaumin illa ba'da insilahi ash-shita. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, asnjë popullit nuk i ka ardhur azabi prej qiellit përpose pasi që ka mbaruar dimri. Thon komentatorët e Kuranit, pse bash të hadithit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, pse bash mas dimrit me ardh azabi i Zotit te njerëzit? Shkaku se kanë thonë shkaku se njeriu në dimër pat mundsinë, pat shansën që të ndalet vetëdijsohet, që të ndalet të mediton dhe të mendon për vetveten, larg punëve të dunjos, nga se puna mbaron shumë herët, teri vjen shumë herët shumë shpejt, nata është e gjatë, ka hapësirë dhe mundësi për me pushu, për me fjejt, për me meditu, për me adhuru Allahun dhe vetëdijsu vetveten. Por me gjithat, ky rob, ky njeri, këta njerëz nuk e realizu një gjë të tillë dhe shkaku i mos ndryshimit të timve, gjatë mundësisë për ndryshim hapësirës së dhonë nga ana e Allahut, Allahu i shkatrej ata. Për këtë shkak Allahu azza wa jall miletët që kanë qenë para nesh i ka shkatruar masi që kanë mbaru dimri, shkaku se mundësinë që kanë pas para vete për ndryshim nuk i kanë shfrytzuar. Pra, mundësi për ndryshim, për punë, për ibadet, për adhurim, që në ka dimri, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ash-shita'u ganimatul mu'min, thot dimri është ganimet, është fitim, fitore, shans, mundësi për vepra dhe fitim tek Allahu për besimtarin mu'min. Ganimatul mu'min, a je mu'min, a je besimtar, shtash e ke mundësin dhe shansën që të ndryshosh, dita është e shkurt, mjaft me arsjetimet se punë shumë, angazhimet të tepërta, dimrin e ke para vetës, në ora 4-5 mbyllët çdo send, pas 5-ve çka bën ti? A ke kohë me mendu për vetveten? A ke kohë mi plotësu zbrastirat që i kelon gjatë vitit? A ke kohë me kërku tobe dhe pendim tek Allahu azza wa jall? Gjitha këto mundësi i ke para vetës. Por pyetja është se ti a do një gjë të tillë të realizohet. Pyetja është se ti a ki qef mu bo më i mirë, më i drejtë. Pyetja është se ti a don mu përmirësu. Për këtë shkak kur e pyetën Ebu Hurajrën radhiyallahu anhu, tha çka është më i mirë e besimtarit, tha nimeti, begatia më e mirë që ka mundësi ta ketë një besimtar, tha është që të hinë në stinën e dimrit. Tha nga se fitoria është shumë e lehtë. El ganimetul barida ka thonë, është fitoria e lehtë, e ftohtë, e freskët, me kollajlëk me fitu shumë vepra dhe shumë mirësi, nga se siç ka thonë Ibn Mesudi radhiyallahu anhu, ka thonë
Ehlen bishitai tanzilu fihi al-baraka. Tha mirësajna erdhë o dimër. Tha në dimrin zbret bereqeti. Yatulu fihi al-lejlu lil-qiyami wa yaksuru fihi an-naharu lis-siyami. Tha Ibn Mesudi, tha mirë se na erdhë o dimër, ke pru me vete shumë bereqet, e ke natën e gjatë për adhurim, për ibadet, dhe e ki ditën e shkurt për me adhuru Allahun, me kalu ditën agjerueshëm. Pra natën knatësit Zotit, ditën knatësit Zotit, natën me ibadet e adhurim, e ditën me agjerim, e shpërblime pa numër nga ana Allahut Azza wa Jall. Por fatkeqësia është se na këtë mirësi dhe këtë begati të Allahut shpesher në vend sa ta shfrytëzojmë me adhurim, e kalojmë me gjunahe, me mëkate, e kalojmë me thashëtheme, e kalojmë me mexhlise të kota. O vëllezër, sa lidhje farefisnore janë pkut dhe janë shkëput. Shkaku e arsyetimit se puna, jeta është bërë shumë dinamike, punët janë më të madhe, shtazhdimit ku mbet kjo arsye. Sa familjar nuk kanë kohë me bo mohabet me vlat të vet, me shumë arsye të kota, shtazhdimit ku kimi gjetë këto arsye. Arsye është me shku me kalu natën në vendet flishte të kota. Arsye është me kalu natën në filma seriale. Vejlun, mjerë nga filma seriale, sidomos në stinin e dimrit që janë në numër të madh. Mjerë për ato familje që ndalen dhe përcjedhin filma seriale. Vallahi shkatrimi i Allahut afër është. Kini me apo sherin vet, ju kini me apo sherin. Çfarë edukate, çfarë tërbije pret nga një film serial ku 40 burra ngajnë mas një grus. Çfarë edukate jep ti djalit tënd, çfarë edukate jep bijes tënde. Djalit tënd i thu se ti mundesh me i grajt kujt mush. E bijes tënde i thu se ti mundesh edhe me 40 me hec me pas punë. E në fund ajo vdes, në fund serialit. 200 seriale burra kanë këshirë fund e kry, 200 seriale, 200 ditë e kanë përcjell, në fund ajo vdes. Tot 40 burrat metin me gishtin ngoj. E ti ku mete? Ku met familja jote? Ku mbet edukata jote? S'ki vakt? S'ki ko me bisedu me vladin tënd? S'ki ko me bisedu me studentin që e ki në shpi? Shkojina për mbledhje prindrore, këshin në ankesat e arsimtarëve dhe profesorëve tonë. Ankesat më të mëdha janë se e vlat thmit në nxënësit e tonë kanë probleme me mësim, kanë probleme psiqike, shkaku i mos komunikimit të tyre me baballarët e vet. Kam probleme të hatashme, shoku se nas kemi kohë. E shtash dimrit, ku i ki arsyen? Natë e gjatë, mas pezve, ku shkon ti? Ku shkon ti? A për qatë neve, se s'kemi kohë për ditë na qelën bastorit sportive në për mahallat e tona? Në për mahallat e fukarave? Në për mahallat ku gjysë ma marrin ndihmë sociale? A për këtë shak neve për ditë na qelët ka një qajtore? Ku sham për lan e 100 dradhavere i bëjnë shqiptarët muslimant, e komari i madha ti mrejna? Pse s'kimi koha? S'ka kohë me fol me grun e vet, s'ka kohë me fol me vladin e vet, s'ka kohë me vizitu farefisnin, s'ka kohë me lezu Kur'an, s'ka kohë me adhuru, s'ka kohë mu pendu. Kur ki mu boti si duhet? Kur do të pendosh tek Allahu Azza wa Jalla nëse shtash stinin e dimrit nuk e shfrytëzon për ndryshimin e vetvetes tënde, për ndryshimin e familjes tënde, për ndryshimin e moralit tënd, ndërgjegjës tënde dhe fesë tënde. O vëllezër, stina e dimrit është begati, nimet i madh prej Allahut që i kemi para durve tonë. Shtash e kemi mundësinë. Hajde të përmirësohemi. Hajde ta përmirësojmë vetveten. Hajde të përmirësojmë raportet me Allahun Azza wa Jall. Hajde të përmirësojmë raportet me bashortet e tona. Sa bashorte ankon nga bashortet e vet, që s'kan kohë për ata. Po vëllezër, a e di se ka mundësi bashorta jote tjetë njëna nga ata që ankot prej teje? A të ka shku ndonjëherë ndërmend se çfarë raporti ki me bashortën tonë, kur je ndal, mi kushtu rëndësia asaj? I pësh punës, i pësh shoqnis. Kavalar gjek me gjithë, anë shpes ke ko 1 minutë, mundal, me bisedu, me vandëgju problemet, muhabetet, telashet, nevojat. Vallahi shtash është mundësia. Vallahi gjithë këtë që po i tham për të mirën e gjithëve tonë. Këta në realitetet tista tona që i kemi. Këta në realitetet probleme tona, si cëdhin nga pak në shpinë e vetë. Dikush ma shumë, dikush ma pak, ama i kemi këtë të lashe dhe na
nuk do të më mbyll syt karshik kësaj, por se duhet ndalë dhe përmisu vetveten dhe mundu që të bëhemi rob dhe besimtar më të mirë. Lutë Allahun azza wa jall që gjithëve të na përmirësoj, të na ruaj familjet, të na ruaj evlat, të na ruaj bashortët nga të këqijat e kësaj dunjoje dhe të na jap të mira në dunjë dhe në ahiret. Walhamdulillahi rabbil alamin.